Ish-kryetaria e Kuvendit Josefina Topalli është shprehur sot se kapja universiteteve nga krimi një arsye më shumë për të protestuar kundër qeverisë. Ish-kryetaria e Kuvendit Josefina Topalli është shprehur sot se kapja universiteteve nga krimi është një arsye më shumë për të protestuar kundër qeverisë. Informacioni fundit që vjen nga Holanda është vetëm shprehje e një realiteti që bërtet këtu në Shqipëri për zbrazjen e Shqipëri për një arsye shumë të thjeshtë, se qytetarët kanë humbur shpresën dhe perspektive në vendin e tyre. Shqipëria nuk është një vend për të braktisur, Shqipëria nuk është një vend për të humbur, ne s'kemi tepër asnjë shqiptar për të shpëtuar nga kjo rrokullisje, për të mos shkuar në zgrip të gremins, ku në fakt po vrapojmë, duhet një zgjidhje më e hershme. Rruga është kombinimi i protestave, kombinimi i protestave në çdo qytet me betejën parlamentare për çështje kaq mallore.